shkojmë drejt në liçen të rrezikojmë pak gjithën e Ronaldos. Ti po desh e rrezikoj jetën tënde se un ja ku i kam këto makinkat. Do jepi në makinkat ja këtu në Pikachuja. Do hipi te Pikachuja dhe nuk e vë fare në rrezik jetën time. Do të shkojmë te liçeni të bëjmë pak eksperjenca kështu me sporte ujore. E diti si i thon po gradecarët liçenit? Ne gjoli. E më mirë se paska gjitha ato gjëra këtu, mund të marr kanoj që nuk më rrezikoj në jetën ose mund të marr një gjë tjetër që s'më rrezikon në jetën. Ose vën nga ato, kështu që quhen ato braçalet që i vë këtu te krahët, edhe i lek. Tani jam i sigur për t'i futur që i kam bët në ujë. Futemi, futemi. Tani si më jep ca instruksione, si duhet ta përdor këto? Fillim pikërisht është mezi, prandaj unë e mbaj këtu. Mhm. Pesha. Ti do vesh një gjuhë këtu, një gjuhë këtu. Do rish në gjuhën fillimisht. Në gjuhën si fillim, edhe ulu, edhe në kem, si ta gjuhësh në gjuhën. Mund ta presh edhe tu. Po. Ndërkohë, me lopatën siç e ke, kemi të bëjmë me dy lëvizje. Ronaldo ma sjell një lopatë edhe mua. Po. Në stanën këtë. 10 nga një rekrat. Pastaj ndron duart këtu. Jem në krau tjetër. Është e njëjta gjë. Kur e shikon veten të sigurt nga gjunjët, mund të vihesh edhe lart, por do bëj një fik stabilitet. Duhet të luash me ekuilibrin aty. Mhm. Kështu që po pastaj për të kthyer mbrapa. Për të kthyer mbrapa. Për të kthyer mbrapa do japësh nga njëri krah në krah të kundër. Po mos jam sot të gjitha, mos jam sot të gjitha. Mos jam sot të gjitha thot ajo, po pse më do bia aty un, do të duhen për emisionet e tjera. Mos jam dhe mua një lopat kur të vesh.